Mirë mbrëma miqtë dhe mirë se keni ardhur këtë të madhë në Fake Off me mua. Me Janin edhe me mua. Edhe me Jenin që sot është shumë i qeshur, edhe pse koha është me shi. Me shi është tonë Tiranë, durës ishte djellë. Mirë mbrëma dhe mirë si u erdhëm në shtëpi tuaja. Në këtë kohë këshu pak si të trazuar. Në këtë kohë që kanë filluar turet, ture falenderimi, ture lamtumire, orë qarë s'po bërë? More vesh. E po kure mori vesh dhe Jani. Se mora vesh, unë jam i lidhën mamë. Që ka njësur turi lamtumires. Se mora vesh. Nuk është tur lamtumire, mori Jani. Kam lindur 4 korik, unë jam i Amerikës. A vesh me mua, kujdes. Je, vdiq mas Amerikës. Je, pës të amari. Ku shfiton, Jani me te, shfiton. Ha. Je, nuk është tur lamtumire, jo. Ashtu më thështë e tur lamtumire. Ore, për i merë me radhë, që ka ngellur pa marë. Po i merë, po i mletë. Pse nuk do ikja? Ska në thënë gjë. O? Ma këshumë thënë që Juri Kim ka një storturin e Lamtumires. Pile e kështë një storturin nga Tropoja. E dhe se kuptova pse nga Tropoja. Ti digje pse nga Tropoja? Ja. Ambasadorja Juri Kim, një storturin e Lamtumires nga... Trepika... Tropoja! Po ato trepikat që janë? Trepikat janë që të mendosh pa. Mos është një mesaj i koduar gë? Se kjo ka bërë edhe një kurban. Kurban? Në Tropoj. Qëtua mo? Kë ka thirë? Një gjel. Po gjelin e ka thirë për ta ngrënë? Në para 2 vitesh. E një gjel. Po do të thirë, si do të hanë? Të gjallë do të hanë dhe kjo? Të gjallë, ka që hajo? Pse nga Tropoj, mo se kjo Tropojës... Ja përri në ngrata... Po e merë nga lartë. Që kur të zbresin, të zbresin në dishe, zërë... Ta bërë që zbritje... Ta bërë zbritje pikjat... Dhe vup, drejtë në Amerikë. Pluq? Po... Apo... Më në i vënd tjetër... Kishim Berishën këto në vizion. Pra në taj qënë ka janë i gëzuar, pas ka takuar Berishën... E takova këtë dhe koridori me dha dorën. Si e tha. E ke lartë dorën? Jo. Fare. Ja, këtu e mbaj. Puthe, puthe, puthe. Puthe se te cënë barë. Bërë kështë, bërë kështë. E disi me tha, kimizimi ramës tha me kim, ka kufi vetëm qjeli. Kimizimi? Kimizimi që. Kanë kimi njëri me tjetërin? Janë bërë për njëri tjetërin. Kodi zgjedhor është kinezëri, dhe në qofë së të kujtohet marveshja fundit. Marveshja fundit që u bë me nërmjesimin e guvernatorës, aje hodhi poshtë. Edhe guvernatorja nuk foli më. Urdo? Edhe guvernatorja nuk foli nga pas e hodhi poshtë. Nuk foli sigurisht se guvernatorja është... I kazë... Kimizmi i tyre ka kufivet e mqilin. Nuk e dim në atë punë. Nësot i Berisha, po... Se si është problemi. Nuk foli, jam dakord që ty. Jam bërë palë, do me thë. Bashkë, ma? Pari ka rrime më të mirë, do. Normal. A, ba, mi mirë është këj, po... Për ty është mi miri. Për ty është mi miri. Për gjitha është mi miri, për leta një. Dhe shikon Amerika se që bënë kjo. Pa rria, zotri, se dhe ato zgjedhje që bërët, na i votet me mafjen edhe me Kimin, që bërë i gjithë shkave për të na fundosur, për leta është. Shiko, ne u përpoqim që ju më synit të zgjedhje, për vjedhur nuk kemi vjedhur gjë. Pa leta një bure, Berisha aty i ditë gjitha, i ka qytetarin digitali ringa mbra pa gjithë kos, Ky qytetari digital. Një nga ta. Te ka shumë. Si që kini ju patronazhistët, kemi dhe ne qytetarin digital. Ecin me apin e kohës, qytetari digital. Edi Rama, me ndimin e ish ambasadores amerikane me Gonigalit me fustan, ndërhyri në procesin gjyqësor në kundërshtim me çdo parim të drejtësisë, kombëtare dhe ndërkombëtare, dhe i mori forcë politike, vullën, logon. E bugër. Kjo akuzon dhe Amerikën. Fort. Po rinjo Berish, rriqke. Aza Juri Kim që doni bak. Po rinjo gëzojni pleqerin, ta shi rinjo gëzojni. A vashë se... Pse e kroni me mjën e Gjermanit? Êshtë djaliri. Sa u nisi stërvitjen. Këdismen. Mose luaj me mjën e Gjermanit, o jani. Mose kruaj të gjën mua. Gjermanit, ani. E kruaj me Amerikën, djona. Gjënë që dhëtë? Janë të futur ata. Janë të futur. Janë të berë. Janë të berë? Po. Të futura? Të futura që që të të. Po, për të përshur punë ne. Nuk duan opozit ata këtu. Duan vetëm Ramën. Rama, Rama, Rama. Shku qesh kjoj Rama, qesh kjoj Rama.
Po ju sjeni vetë, çfarë fajimi ne? Kurse jemi apo s'na doni ju, e ju na i prishet. U s'na doni neve. Po ne për krushis do bëjmë ju apo kush s'na doni neve. Ata mos e thuajti se e... Bellon e keni pak të futur. Ça thuam, ça thuam? E mo e Bellon, krushi kemi bër, kështu që ata mos na i thuajti. Po ai Rama ne kodit... gjove ti si thaj. Çaj një alle sa kujt nuk ja zgjithni dot. Po pse i merr gjërat shtrëmbër, se se kuptoj. Si ta marr këtë? Ja ma thuaj ti. Atëherë, ai tha në rast se nuk i zgjidhni dot hallet, atëherë paktën shkoni që ti qani, që kështu bashki, shumë shpejt, se populli nuk e di, më falni, po tash po ju a them, do hapim një sektor të ri në bashki, një zyrë të re, zyra e qarjeve. Zyra vajtojnësave. Që dhe pas ju a zgjidhën hallin, shkoni dhe t'ju a qajnë vajtojnësat hallin. Qani bashkë më zotri. Edhe ta zgjidhim dot. Jeni më të lehtësuar. Qajemi. Sektor i ri. Do merë në audicion të gjithë, kush janë më mirë? Po të lash borgjin do të thotë që çdo kujt që të delë për para dhe kërkon që ti ta dëgjosh, çdo kujt që troket në derën tënde dhe kërkon që ti t'ja marrësh dhe shqyrtosh problemin, ti t'i rish gati. Kjo është ajo që ne duhet a kemi shumë parasysh që të gjithë dhe që duhet a kemi parasysh të gjithë këta që i kemi ulur në mes sot. Është era fundit që ulen në mes, se do rinë anash, pastaj herët e tjera. Ma dje tani duhet, mbas kësaj të ulur në mes, duhet rinë këmë të tërë. Sepse pika e parë programit të gjithë këtyre që ne i mbështetëm, i zgjodhëm dhe që do të drejtojmë bashkitë tona, duhet të jetë një rezillu. Populli shqiptar na e ka dhënë me një fjalë programin politik të 4 viteve tashme në njësitë vendore. Hallin që s'ma zgjidh, të paktën ma qaj. More vesh, ja pra mesazhi që dha kryeministri jon Kumanati jon, do hapen frontet të reja pune, jani, ditë qashti, dhe jenë rogat mbi 900 euro, dite, është... Pas të qarës, se... apo? Po jo më se ka emocion, si... Apo mirë. Është njësoj si kur t'jesh artist. Jo më shumë mirë ka me nduar. Të kupton apo jo? Ke një alti, je pa pun. Ja, erdha onë, them, o jani, kam një alë, dha, më duket se ngella pa pun. E, sa më vinë mua këtu që ka nale, si t'ja bëjmë. Po e për të si të nga qash? Ta qaj alin, edhe unë pa pun jam. Nuk di qash, për e shtu është, ikën nga gara ka tjerë, që e qajnë më mirë. Do të nëzirësh sonin për Vox Pope, të pjesi popullin. Qa do i thot popullin? Po, da do vinë në bashkit qaj nalet apo jo. Edi Rama i tha krye bashkiakve që pika e parë e programit është në qoftë se nuk i zgjidhni hallet qytetarëve, të paktën qajani. Ju do shkoni në përdyrë të bashkive t'i qani hallet. Unë kam një koment dhe vetëm një. Ajo që kam intereson mos si qytetar dhe çdo shqiptari është zbatimi i rreth i ligjeve të shtetit të Shqipërisë. E ri theksoj. Jo ligjet e unit të njerit apo tjetrit, por ligjet e shtetit të Shqipërisë. Pa u garantuar kjo, as ka drejtim eficient bashkia, as qeveria. Hallexhiu bën çmos të zgjidhi hallet. Të dalin nga halli. Do shkoj edhe në bashki. Po që se nuk i zgjidh atë. Por në bashki varet tash i çka kuadrosh ka. Janë arrogant të ditë kë bie po të ditur dhe arrogant të paditur dhe dopi arrogant po është halli. Megjithatë unë mendoj që bashkia kushdo bashkia ti duhet të jetë sa më afër njerëzve. Është kyçi në fakt i pushtetit, nuk është parlamenti, po ta shohim në praktik. Parlament janë zgjedhur ata që janë caktuar në listë, do bëjnë si i thot partia. Nëse bashkiaku, pavarësisht se ka vënë në një forcë politike, ai po të jetë njëri i mençur, do shkoj pas popullit. Kjo është si të prej mundi. Me t'i vlarë kumbanat, dhe ti lujë sa t'kesh mundësi. Kështu e konceptojë. Po, po, kur i luar shu vje ujku. E? Vje ujku, se t'gjo zhurmën. E. Ujku në ka manë. Ashtu, e? Be. Po, këta kërë bashkjaka, ti qajnë halët? Apo ti zilin? E. A duhet me shumë? Jo, më shumë ti qajnë, se sa ti zilin. Më shumë ti qajnë, e? E, pra. Ke halë? Po, pa ti dhe ku ka njërës pa halë, dhe në suaj. Si zilë? Me lekë.
Me lek, ha? Po si ti zgjidhën? Alex. Një pas ke lek, vallë. Sa njerëz që bëjnë këtu për çfarë? Për njëri tjetrin? Po bëjnë, bëjnë, po nuk është koha që të bëjnë, ishte para 90-s që të bëjnë. Kryeministri drejtohet kurë bashkiakëve dhe i thotë, "Nëse nuk i zgjidhni hallet qytetarëve, të paktën çajani." Po çfarë çaj? Po çaj të çdo bosh. Është smiç. Po qeshës çaj dot ai. A ke banë kurë bashkiak që realisht i zgjidh hallet e qytetarëve? Ja tani jo, ndoshta një të ardhme, po të vim neve në pushtet. Kryeministri drejtohet kurë bashkiakëve dhe i thotë, "Nëse nuk i zgjidhni hallet qytetarëve, të paktën çajani." Po mirë ka. Mirë ka. Po të kërkoj llogari, ata e kanë janë gjetur atë bashkim. Po të kërkoj llogari. Ata e presin popullin, thonë, "Ai zgjidhet bashkim bashkim, po duhet të kërkoj llogari." Ju për shkakun do shkonin ti në det bashkisë çani hallet? Po do vete, po të kem nevojë do vete. Ka zgjidhje? Po. Ka edhe s'ka. Edhe ka, edhe s'ka. Kryeministri mos boftoj se soft, se ne na ka mallguar Zoti me gjithë kryeministrat. Kishim kryeministrin e nuk vuhishim për ta punë. Por veç vetes asnjë lloj halle nuk e zgjidh dot kërku. Vetëm vetvetes do t'ja kërkosh me zgjidh halle. Vetëm vetvetes, ha? Se të del njëri Zot. A zgjidhin halle krye bashkiakët? Te mbryllin, ha? Ta janë bën miliarderë. Me i thonë Belera, Gallar. Do më thënë, asta zilin halin, asta kërë. Jo, jo, vetëm të afusin. Hmm? Të afusin, ha? Apo e gjëvan nga bërë. E gjëve ka bima. Ne maksimum me mund të qajmë halin, për e të afusin. Për të futur, a va qik? Se kuptoj. Hmm? Nuk e di. E kishtë edhe pikën e park, ta? Kë? Të qarjen. Po, po. Po si qarjen me kuj, apo qarjet e thjesht? Po varet nga halli. Nëse, e diti që zogzat e reja shqen me ushqim natural të pasuruar me vitamina, proteina dhe minerale? U, si di, ma ti ato i përthithin shumë herë më shpejtë e sa një pulë, sepse janë zogza. Prandaj, do t'i përdonin, sepse ato ndihmojnë në përqendrimin e fëmijëve që ato të mësojnë, të jenë të shëndetshëm. E vërtet. Hmm? Që sa herë të shkoni në supermarket, zgjidhni vetëm vezën Reas, sepse veza Reas ka... Diellin brenda. Diellin brenda. Publicitet. A kini qarë në njallë me gra, me gra. Një më grati ka për zemër, a i bura duhet qajnë se arova. Që se qa seme. Nuk ka rëndësi, kusht në gapi 5.000 lek që le dhvit qaj halë, nuk ka rëndësi. O i pëset në gapi në nga 5.000 kure kam falas në bashkim, është do të rritet i thonë. Nuk ka falas në bashkim, një. Ka, falas. O, edhe qofë se shfarë, ka radhë. Këto shërbimet janë me lek. Vla, qara... ka radhë, është radha shumë e madhe. Gjithë shqiptarët janë mbledhur për dyert e bashkive. Po tjetër, mos i gjithë kanë halle, dëgjoj si thaj, ka njëri pa halle tha. Është radha e madhe, pra. Vetëm një është pa halle në Shqipëri. Me 5000 lek është njëri. Ju shpëtojmë, ha. Është Basha. Basha. S'ka halle fare. Mund të ketë po i rrezik i çan. E ka vënë Terezim or zotri. Kishte mbledhur ca të rinj. E u tha, "Bravo ju qofta. Mirë bë që i bojkotua zgjedhjet. A e si ju duhet bëjnë të gjithë?" E, si zbaton urdhrat ai? Në mënyrë për pikë. Çka ka dhënë këtë urdhër? Po i tha Rama, i tha atyre mbyllin i burrat brenda, i tha grave mbylli burrat brenda që mos votojnë. Tani e kuptovam, prandaj u bëdaj takimi fshet me ta ulan. Kurse ky i thotë rinjve, mbylluni brenda, mos votoni, bojkotojni. Mos më. Bravo Basha. Je numri 1. Edhe një çik. Do marrë fare sepse pjesëmarrja e rinjve është kaq e ulët, por sepse nuk e gjejnë veten në procesin politik. Edhe ju, me thënë të drejtën, kësaj situate jeni përgjigj fare mirë. Nuk doni të na dëgjoni. Problemet, shqetësimet, ëndrat tona, edhe ne i fusim një bojkot zgjedhjeve, siç ja futët bojkotin zgjedhjeve, 13 në 100 votues për herë të parë shkuan të votojnë, 87 në 100 votues për herë të parë nuk shkuan të votojnë. Politika nuk ju dëgjon, ju ka kthyer kurrizin, edhe ju bota atë që ditë bëjrinia, ju përgjigjet me reciprocitet. I kthehet kurrizin. Ha? Me reciprocitet. Çfarë është? Kur jashtë? Reciprocitet. Ju përgjigjet me reciprocitet. Se nga i më thonë këto fjallë, ndoshta e ka kapur në ëndër si fjallë. Jo më jo, po është që ekziston, mra. Bravo ju qofë, si që a bëni a bët. Bravo, ju a të shumë mirë të rinjë. Shumë mirë. Në vend ju thotë, ore shkoni atje dhe jeni vendimin tuaj, votoni, mos zotri, se ju jeni të palëkunshëm. Pse të votojnë? Të rinjë janë fuqia, mos zotri. Më mirë mos votojnë. Më mirë mos votojnë. Më mirë. Të rrimë edhe një 3-400, 700, 800, 900 vjetë në pushtetë. Bravo. Bile, unë mendoj që Basha të thotë edhe që nuk duhet të votojnë emigrantët.
Qike? Mas njëzë të votoj. Fare, të votojnë vetëm moshat e treta që duan... Do me thënë brezi komunist. Moshat e treta, të katërta, të pesta, votat e atyre në interesojnë. E, kishte qenë ai Gjaferit e Rakipi. Gjafera, ka shumë, kush Gjafer? Pa i tursit më bura i që do regulon të cilësin e djelit. E mu aji që do t'a... Që fe budo dhe gjithi? Unë, më ka thënë aji... Unë po temë sot, kur po vija nga Durrësi, sot ishe djelë në Durrës e ka regulur, ej. Zyrë. Andaj bjesh i këtu se e pas ka marrë tër djelë i në Durrë. Po, mos fol kote, nami ka ngellur ati, cilësin e regulur, ej. Ore, pyet i Rakipi, i tha, ore, si do besh mërë zotri, i tha, tani që është ndarë PD-ja, nga do idhesh, nga PD Vullësa, nga PD Berishësa. E disi i tha... Se që kini një të njarë ju të dyjo? Në Gjaferi? Po. Mos nga tronë nga syzë. Ja, shikoj. Shikoj e vetë dhe da kuptosh, këtë njarë, asë këtë njarë, ja. Ape njërë më mundi? Lulzim Basha është shfaqur në horizont. Tani edhe pse shko pushime dhe zgjidhjet kanë mbaruar, Luli u kthye. Zotit Gjaferi. Së ndarë në disa copa partia demokratike, me sa shoh unë. Ju tani në cilin prej këtyre copave bëni pjesë? Sinqerisht e kam. Apo herë këtu e kjo, si kjo, si e kini? Kjo pyetja juaj e drejt për drejt, më kujton diçka. Në rinin ton, diku ka qenë vitet 90-95, ka qenë një band muzikore në Amerikë, e një nga këngët e saj kishte një shprehje që thonte aty nuk shkohet dhe këtu nuk rrihet. Një shprehje si këngë provokoi. Ajo këngë duhet të ishte bërë për ne tani. Që do të thotë te doktori nuk shkohet ish fjala dhe aty nuk rrihet dot. Un kam përdorur atë metaforën që me Berishën nuk bëhet dhe pa Berishën nuk bëhet. Nuk ka të drejtë grupimi që doli 10% që thotë Berishës ti duhet ikësh. Sikurse shoh turin e Lulzim Bashës. Berisha doli fitus tek 500.000 votat, ky thotë do konkurrojë te kjo pishina me 60.000 vota. Edhe ky si do konkurrojë? Ka qenë 8 vjet kryetar partie. Për çfarë do konkurrojë ky? E mori, e solli Berisha, e mbajti 8 vjet, për çfarë duhet konkurrimi këtij? Rrio me diellin, dëgjoj mua, rri me diellin, mbaj diellin. Mira, bu. Rrio ngrohtë diellin. Se kuptova un, aty nuk rrihet, ku nuk shkoj, ku do rri? Si puna jote, edhe ti s'di nga ç'kosh, edhe ti një herë këtej një herë andej, mbani diellin. Në mes, si un. Mbani o diellin të dy, dëgjoni mua. I dhe mi një herë këtej një herë andej, jo më mirë, është më mirë kështu, beso mua. Është më mirë mor zotri. Mbaje mirë me tër. Mbaje mirë me tër, po. Po mbaje mirë. Po aty ku, po aty ku ke qenë, aty do rri gjithmonë. Po të paktën jam mësuar këtu, jam mirë. Po. E, të ka fal Ulka më të keqen. Hmm, ke parë kështu ti? Po, ma bëri shumë qefin Berisha. Kur erdhi këtu. Pse? Pa një fjalë. I ka ije, lere. Kundërshtarët e mi tha kanë lindur dhe do vdesin me emrin tim në gojë. U? Sa bukur e ka thënë? Po pse qa është Berisha? Lëpirë se është Berisha? A pa shumë. Qa ke? Sa i e kërë që bërë? E, pa pjani sa i e kërë bërë? Më zgudzo... Qa është Berisha? Lëpirë se është? Më zgudzo po të temë. Burë shtedi. Është zotni. Është i e kërë, është i e kërë. E, mirë thotë. E, unë gejli në goj Berisha, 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 Berisha ju. Berisha, Berisha Qërqakëzi. Si ka qenë aji, ke i filmi. Bëmen që ka qenë një... Më zgudzo, se i thash Ferdinandit, t'ja u kthej djelin këte nga krau tjetër. Tashi se këtë në dhëtë, tashi nuk e këtë në dhëtë, Ape, ape, ta gjë. A i keni menduar në njëherë që problemi jeni ju? Kush tha? Po shkefë që ti një gjë këndër shtarë të mi. Kam të drejtë pyës. Po lërë, po që ti gjërë ata... Ata kanë lindë dhe vdesi me emrin tim gojë ti i Berisha. Po ku ka në ashtu ajo? Nuk për bërë kriterë. Nuk e keni menduar në asë një moment pas rezultatet zotë Berisha? Nuk për kriterë ajo jeni ju... Po unika, më fali minut, unika. Zotë Berisha, jeni ju... Unë bëra detyrën time, unë në 2013, komunikova dorëheqe, nga gjitha funksionet dhe absolutisht kam qëndruar i dorëhequr përveç të parlamentit. Shqyrë që kanë vetëm emër i ngojt pak dhe. Shqyrë e zëtë... A i meni në një qëtë tjetër ju edhe... Hajde, meru pas taj. Rjetani, të edhe atë. Rizet, ja plasim një mos bindje civile edhe... Ta shikoni ju. A, këtu, këtu më rri. Unë nisëm, po të themë, rrimi... Këtu më rri. Më zgudzoni me ne. Jo, ambush, janë i mëndin ju për më zbindje civile. Zbindje më në. Bëj që ke, bëj i gërë, të gërësoj. Shikoni që, si të butne, po, brenda jemi zjarë. Vulkan. Jemi gati për më zbindje. Në nga cmoni atje ku s'duhet. Do një ko, protesta është, e ka thënë Mahatma Gandhi, më zbindja civile është e shejtë. Por kishe një alternativë. Në një lëvizje për liri. Është e shejtë, thot Gandhi. Babaj i pacifizmit, mos binja civile, është e shejtë.
Ai, do binën gjërat, do ndryshojnë gjërat. Do ndryshojnë, pa. Do ndryshojnë. Nga njëra anë bashka me protesta, nga anë tjetër ne me mosbindje civile, ku do mbyteni ju, Kamal? Neve. Apo do na qani jalli? Neve do t'ju marim dhe masi t'i keni maruar mosbindje civile edhe protestat. Dole mos harova popullin e 2 marsit. Do t'uaj qajm hallin me gjithë popullin e 2 marsit. Ne kemi popullin e 2 marsit, mor që po i thama dhe mos binde. Do t'uaj qajm hallet të treja grupimeve. Po që si iluni mirë. Do vini të këzyra tona, e më theje të thash, ne. E lotët qurge. Oho. E na kini në shesh. Guxoni mos i bani ato që kini thënë. S'vdes. Guxoni vithni. Guxoni bani në një gjë që s'na pëlqen edhe flasi. E po kjo. Ka përdisur si ka poshin theker. Këtë parë këqyri. Ja, ose mu bërë si Rakipi dhe tjo. Bër. Pse? Pa mi ishte revoltuar me Berishën. I kishte thënë ka marrë kokajer. Guxon Rakipi. Rimirtoj Rakipi dhe re. Rizet ti nisëm njështë për mos bindi aty poshtë. E, këtu bëj që kujdes. Des, Juli. Të rrim shtrëmër, flasim drejt, këtu kujdes. Toni, mos e ka pasur ira. Shumë nga që i mba në flokë, që duket si kur Sala vjen gjithmonë me motor. Ja, ja, ishte... Gjo, më mirë vetë. Të nderuar të shikues që din doktori unë gjithmonë ka nevojë për një armik, dhe tani po ndjerë dhe armik të tjerë. Pas Soros i sa Medi Rama, Serion Velia, i të krimit dhe zonë doshit, radhën e kanë medjat dhe studio televizive, për t'i shpallur armike. Po mirë, më doktori dashur, nuk e kupton që ne kemi kohë që bërtasim me dhe gjithë fuqinë që ditën që Amerika e madhe të shpalli ty në grada. Kemi kohë që bërtasim, ku i ke provat, moj Amerike e madhe, kundër doktorit? Tani ne si me ndonë ti nga ka blerë Amerika që kërkojmë prova? Se më doktor mbrin në këtë gjendje, studio televizive të pas kanë fajin ty? Ngryshesh dhe gdhihesh te mediat e blera të, dhe së të stërblerat e Edi Ramës. Më njës drek dark. Të të akuzojmë ne tani që të kanë paguar atë aty? Doktor, më lidhë mendjen në se ke marrë 7 bashki, vetëm 7 bashki, dhe mos u lërish do ditë për studio televizive se nuk ti kanë marrë ato bashkit. Ti ka marrë koka tënde që ka marrë erë, bashkë me partin tënde që është coptuar, është bërë copa. Kjo është e vërteta. Ora Ylli. Ylli. Mira. Ylli kur nxehet del tamam në origjinë. Direkt kolonial. Kolonial tipik. Ylli. Jo, no. Të mirë kokaherë. Koka tende të mirë erë dhe të ikë. Ora, rish me kemë. Po, fa se për i flisë balë për balë, mërë. Pa të unë atë mendova, po këshu në mbra pa shpina. Këshu letë të flasë të amdojnë. Ama kamerë, zë. A i ka ju, unë thashtë e ishe per buri, kishe dalë aty, ja kështë të në studio. Unë ja ju me hu kujtjet, po për balë që t'i bim. E, këtë të vijë aty në studio, e folja ashtu. Kur të bëndër, e, Ylli, pas ka marrë koka e rëty. Ylli, më tonë, sa një bëjnë, isha mu, o, budola. Ato shtate dhe ato shtati morë me forci morë, të dojnë najmeni. Ja, sa një bëjnë, isha, o, budola. Ylli, kujdes. Futin publicitet, se mu prishtë Terezia, këte Ylli që e kam timin, këte Berisha nuk t'inga. Ti futin të publicitetë. Publicitetë. Po bëjnë në publicitetë, të që mi që kam. Mirë se vini në këtë... Pa tre! Ore, se s'te kam pyetur kur se jemi marrë vetëm politik, na u bëmë mendja politik. Me qëfar i lanë dhemë ti, mor? Ira rëndë, si pyeti. Me Kolinos. Tjetër, që a përdojrë? Furç, Kolinos. Furç? Po. Gabim. He ke shumë gabim. Se? Mos gudzon me të vesh furç në dhemë. Ti mbaj pisë? Jo, largoj furç. Po si duhet dhe më do në larë, më që shkri? Me gisht. Me gishtin. E të kolinosi. Pa rëgjohë shumë kolinosi, mësë. E, ja, ja, këtë këtë rëgjohë kolinosi. Po përdor tjetërin ti, ko ti ke 5 gishta. Ke dhe të vigjil, ke dhe të trashke. Po prapë është me madhe se fuqa njëse, ha? Përdor këta. Idi... U, është i gjatë shumë, ha? Është i gjatë shumë, së të ve. Idi këtu. Ha, ha, edhe i gjatës. Me thonjë. Po, këti do më thënë që s'ta rrinë që duhet me gjatë, do fuzë është të këtu. Andrej atë. Shtë me të dire. Bërse këshu, këto nga poshë, me këta. Po, edhe nga brenda me... Po, pse i gjithë kjo? Se këshu thotë Sazani.
Aman ose dhe shputëm gjishtat kota është dhe shqyëm gojëm. Ore, jemi shti gjojë Sazanin, nëse sflet kot Sazanin, se ka lexuar 2-3 libra, 2-3 gjera, sflet kur kot? 20% për shtonë fuqë, edhe i kremi, 20%, 30% është me gjisht, me gjishti, masaj, e me ati e me lokoqit e me ujme krip, edhe me masaj me gjisht, gjishti i Kuranit pra, ka lezer, me këte, pa-pa-pa, me gjisht, masaj. Profesor, ka ne kandali të mërë të sot për masaj. Atër e për mimo, ty së vjen mirë, d'akor. Ta shi, më falim, se se kuptova, do në kur të fusish gjishtin, do bështë dhe pa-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 
papapap. Po se bët papapap, nuk quhet larja. Edhe papapap duhet ta bëni me të njëjtin ritëm, se po e prishet ritmin, nuk e bën. Papapap, papapap. Mos jetni Nikolinos. Me krip, muj me krip. Patë. Nutricion tintisten, që janë këto? Gjolla Dostin. E gjëve? Ha, po. Kishtë grenë gjysëm makullore. Gjysëm? Jo të plot. Gjysëm? Hmm. A, shumë po, i qëmë. Po gjysëma, apo? Jo, gjysëm tjetëre kishte edhur. Një gjysëm kishte ngranë dhe kishte agjeruar për 24 orore. Vetëm për të shlyer mëkatin, ishte mëkat ta e gjysëm. Është mëkat ta gjysëm. Është mëkat sepse nuk shkrihet do 24 orë që të shkrihet akullorja. Shishi. Po, se për shembull ka edhe për shembull pica që e ka thënë Djola, do 24 vjet. Që? Që të tretet. U sa mirë. Ham një pizzë sot do ham as 24 vjet vetë. Legjve, për shembull unë ju këshilloj të hani një pizzë sot, edhe ta kush ishin nga 80 vjeç. 80 vjeç, 70, 80 me një pizzë. Mirë, mirë. Edhe e mbyllin. S'ke nevojë pse ta xhosh, doni dhe pensione. Jeni mirë. Po. Me një pizzë. Ja kulloren ditë, po e ha u bënja 2 javë që. Ndërkohë që unë para 2 ditësh isha me vajzën, edhe tha mami po marrët një kulore, thash okay, hajde tha të lutem prishe tha sot atë rendin që mbanti. Po nga një pjesë dhe 24 orë të nesërme nuk kam grumbuk, se thash do shlyej mëkatin. Oh, më. Që i bëra vetes me një kupa. Po jani po unë sa duhet të ri pa bukë. Që ja? 3 vjetë. Po 24 vjetë duhet me një pizë mu. Atëre rrit 30 vjetë. Qa ka parë kjoj barkë? Po re. Mua më duhen edhe 40 jetë. Po jo, po Djola. Po dhe 3 pankrë. Djola. Po vazhdovi kështu duhet të ri me ujë me vete. Ujë që do? Së do i bjerë të fiket cep më cep. Ku këty, ngrije, pu pu me ujë. Da i halin kalorë si ti, se i varen këmbët. A, e? Unë kam halin tim. Mu t'je mirë, t'je mirë. Më katoj, keq e më keq. Probleme ke. Kujdes me pizza e me akullore. Se t'kam thënë, kur mbaroj me emisionin, mos mer akullore aty poshtë, ti akullore. A, pos më katova dhe një qokolatë kaqët. Ja, tani, këta mbillim. 300 vjetë më duhet më. Mbylle, mbylle se duhet deri në sezonin tjetër të agjerosh. E bëjmë një mëkat vogël tani kur dalim. E pasaj mbylli, mire mire. E mbylli, mire mire. Kur grem 50-60 vjeqë. Natën e mire dhe shihemi nesër. Mosani akullore, dhëmbët me gishtë.